Gja ditëve të përmytive në zonët e durësit dhe fushkrujes, në televizion një adrenetu dhe adhe lajme për përmytin një objekti të rëndësishëm të historisë dhe kulturës sonë komptare. Objekti ishte kisha shën gjon pakzorit, a freskët e saja para qesi shën palin, shën pjetrin, shën gjon pakzorin, si dhe lajmerimin e engjët Gabriel për vijgjere shën mari. Për këtë kisha ka pasur dhe marveshje me disë institutit arkeologjis, i cili e grëmoj dhe institutit monumentet të kulturës për të vendosur në nëmbrojti dhe për të konservuar dhe resëru ndaluar. Drejtëria Rajonale e Kulturës Kombëtare Durrësit ka hedhur në Facebook foto të pastrimit të objektit nga ujërat. Në shënimin e saj bëhet me dije se rrënojët e kishës së Shën Gjon Pakzorit, që ndodhen në fshatin Dreven, janë monument kulturor i kategorisë së parë, shpallur me vendimin numër 945 të datës 17.11.2008. Njoftimi vijon se pas përmbytjes së gjithë zonës së fshatit Dreven nga rreshtet me intensitet të lartë, ku si pasojë pati dhe përmbytje të kishës së Shën Gjon Pakzorit në Dreven. Niveli i ujit në pronicit ambientev ishi i lart, duke qenë se edhe vetë noiete e kishës janë të pozicionuara në një zonë e cila është në nivelin e detit. Pasi është thirrur grupi me specialistë të prkatës, u realizua heqja e ujit me pompa vertikale, pastrim për rreth zonës së kishës, së dhe murëve të kishës nga vegetacioni dhe baltë që kishte ardhur për shkak të rreshjeve. Aktualisht një fëtën dhe rëkëkëja, zona shë pastruar dhe pa ujë, të gjitha punimit e mirëmajtjes janë kyrën nga Drejtëria Rajonale e Kulturës Komtare Dursit dhe punojnësit e saj të monitoruar nga specialistë të fushës.